Vit pas viti, blegtoria në vendin ton po një vetëm rënje. Të dhënat zyrtare të Instat flasin për një reduktim e shpejtësi të numrit të baktive gjatë 2021-shit. Vitin e shkuar në Shqipëri u regjistruan rreth 26.000 krerë gjithë më pak, krahasuar me 2020-ën. Në zbritje është edhe numri të leshtave të cilat nga 1.55 milion që ishin në 2020-ën, janë reduktuar në 1.28 milion. Për shkak të rënjes së numrit të lopëve, dhive dhe deleve, në vend u prodhua më pak mishë qumësht, duke i hapur rrugën produktit të importit. Ekspertët e konsiderojnë këtë situasi alarmante dhe thonë se ishte e paralajmëruar. Të dhënat tregojnë atë që ne kemi parashikuar që disa vite përpara, kur ka filluar rënja e treguzve në Blegtori. Rënja e treguzve në Blegtori nuk është këto 3 vjet të fundit. Ka filluar shumë përpara se këto 3 vjet të fundit. Kemi patur në Blegtori që punonin rreth 292.000 fermer. Aktualisht sot kjo shumë, jo vetëm që është përgjysmuar, por po vazhdon të bjerë akoma më tepër. Ndikimin kryesor në këtë rënje, sipas ekspertëve, e kanë dhënë paketat e gabuara fiskale, të miratuara në vitet e fundit nga qeveria. Me ndryshimin e paketës fiskale, filluan të bien të gjithë treguesit në Blegtori. Në momentin që u bë nga 20% në 6%, treguesit u thelluan më tej, dhe në momentin që u bë nga 20% në 6% në 0%, atëherë rënja ishte akoma më e shpejtë. Nëse ne nuk bëjmë subvencion për njësi prodhimi, dhe këtë ta krahasojmë, tjetë i krahasueshëm me rajonin, ne nuk mund të themi që do të parandalojmë rënjen e treguesve në Blegtori. Ajo që kërkohet nga qeveria është që të kthej syt nga Blegtoria, duke miratuar skema mbështetëse efektive, që mbajnë të rinë në fshat për të stimuluar rritjen dhe prodhimin. Në të kundërt, jo vetëm tregu do të dominohet nga produktet e importit, por rritja e çmimeve do të vijojë më tej.